në këtë edicion special, për ndirë të 28 nëntorit, do të ndishni në vazhdim një intervjist të veçant, realizuar nga rezidenca ambasadës e Shqipëris në Kosovë. Ne kishim mundësin bisedoj me ambasadorin Petrit Malaj, një figur që ka lidhje të forta me historin dhe kulturën shqiptare. Në këtë bised, ambasadori Malaj ndam përvojat e ti si aktor në filmin legendar nëntori i dytë dhe angazhimin e ti të jashtë zakonshëm si përfaqësues i Shqipëris në Kosovë. Përveç kësaj, intervista sjell edhe një reflektim mbi rëndësinë e 28 nëntorit, si një moment kyç për identitetin dhe traditat tona. Dua të falenderoj shumë edhe kolegët tanë që kanë bërë një realizim fantastik nga atje që do ta vreni në minutat në vazhdim. Këtë 28 nëntor, unë jam shumë e nderuar që jam e mirë pritur në këtë obër, në këtë ambient, ku përpos që do t'i bëj gëzuar festën e flamurit, unë nuk kam ardhur duar thatë edhe si që po e shihni. Kam një dhuratë shumë simbolike nga ekipi jonë, por që shumë rëndësishme për ne shqiptarët. Andaj, dua që të mos e lë më shumë të më presi, jam shumë e nderuar që minutat në vazhdim do t'i kalojmë bashkë me ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë, zotrin Petrit Malaj, po më pret nuk dua t'a lë më shumë në këmbë, në këtë mod të mirë, do thoja nëntori, ambasador. Po, kemi kohë të mirë prej ditës. Faleminderit shumë për mikpritjen. Sinqerisht jam shumë e nderuar që na that po. Faleminderit. Shumë faleminderit që jeni këtu. Patjetër që do thoja po. U tha shikuesve që s'ka marr duar thotë, e di që është diçka shumë e vogël e simbolike, por nëse e pranoni? Si e vogël? Kjo s'është gjë e vogël. E pra, e rëndësishme për gjithë ne. Ajo fjala që thoni juve simbolike, për ne është shumë e madhe. E vërtet. Për shqiptarët është shumë e madhe. Plisi është brenda nesh. Plisin, malësorët, unë i takoj veriut të Shqipërisë, jam nga Malësia e Gjakovës, nga Tropoja. Dhe plisin e kemi pasur bashkë shoqëruese të malësorëve, të parëve tanë. Por edhe sot më vjen mirë që të rinjt e kanë si një simbolik të shqiptarit dhe kjo është shumë e fort. Kështu që mua më ngelet t'ju falenderoj fort. E pranoni do me thënë. E pranoj me kënaqësi më të madhe. Kjo është një dhuratë që tek unë do të ngelet qoftë fizikisht, qoftë edhe në memorien time si një gest i cili më shijon dhe më plaq. Faleminderit, e vlerësoj shumë. Unë shumë herë... Tani e rregullove gjithçka. Shumë herë e kam vënë që leshen kokë në interpretime që kam pasur, sikurse kam filluar që të interpretoj në film, qeleshen e kam pasur, sepse në një nga filmat e mi të parë është edhe ai që i dedikohet ditës flamurit nëntorit dytë. E di. Kështu që ky plis do të ngelet tek unë, jo vetëm një shenjë respekti nga ana juaj, por nga ana tjetër edhe brenda asaj logjikës që ju thatë në simbolikën që ky shpreh, e keni shkruar edhe shumë bukur këtu. Faleminderit. Faleminderit shumë. Po kaloj pak më tej, ju jeni këtu në oborrin e ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Republikën e Kosovës. Kjo është godina. Aty pak më sipër, padyshim që flamuri ka peshën e tij dhe rëndësinë e tij të jashtëzakonshme, sidomos edhe në ditën e sotme. A ju duket pak a shumë ky balkoni si i asaj shtëpisë së Ismailit? Duket që gjithë neve na ngjason në diçka shumë të rëndësishme, një pamje. Me thënë të drejtën, të gjithë vizitorëve që vijnë këtu ju ofron pikërisht këtë simbolik atë të shtëpisë në Vlorë ku është ngritur flamuri. Dhe mua më ka rënë sy që ditën e parë kur kam ardhur e kam bërë prezantimin me stafin, pikërisht kam daluar këtu dhe e kam shijuar këtë balkon. Si një moment interesant dhe si një simbolike e fuqishme tjetër, do të thoja për vëndin tonë, për Shqipërinë. Jam e bindur që çdo ditë sa herë bëni këto hyrje në orët e para të mëngjesit, e shikoni ato. Padyshim që flamuri komunikon me ne dhe ne komunikojmë me flamurin. E bukur shumë. Flamuri është i shenjtë për çdo kom. Padyshim dhe për kombin shqiptar, flamuri jon kombëtar është një gjë shumë e shenjtë. Vërtet, një godinë e bukur, por ajo që ka është më e bukur është mikpritja e shqiptarve që gjindet kudo, edhe sot po e gjejmë ne këtu. Futemi brenda. T'lutem. Këtu kemi të bëjmë një hall të vogël të përfaqësisë tonë. Vërehen flamurit, flamuri kombëtar, flamuri i Bashkimit Evropian, i Republikës Kosovës dhe flamuri i NATO-s. Bukur shumë që në hyrje këtë holli. Padyshim që Shqipëria ka peshën e vetë në NATO, pasi është antare denjë NATO-s prej vitesh,
Nga ana tjetër, flamuri i Bashkimit Evropian është aty pikërisht në simbolikën e tij se ju e dini fare mirë që ne kemi hapur edhe grup kapitullin e parë për hyrje në Bashkimin Evropian, një punë e jashtëzakonshme që ka bërë shteti shqiptar për të ardhur në këtë moment. Në vërtetë. Faleminderit, këtu pam edhe një hyrje shumë të lezetshme, do thoja unë. Kjo është një hapësirë që në fakt të jep edhe shumë ngrohtësi, ëh? Kjo është zyra e ambasadorit, mendoj që është një zyrë e këndshme. Ku do i bësh vendin dhuratës tonë? Se kam përshtypjen që këtu diku mund të jenë disa prej dhuratave. E pas keni edhe një qytë. Kur ju prisja juve, padyshim që kjo këtu e ka pasur vendin dhe ka qëndruar gjithmonë. Po, shiko, e diku do e vë këtë? Këtë do e vë këtu mu tek Isa Boletini. Sepse edhe për mua, Isa Boletini është një figurë madhore si për gjithë shqiptarët, për misionin, për atë shka ka ofruar për shqiptarët, për gjithë shka ka bërë që ne t'jemi sot së bashku dhe t'jemi në këtë t'i përjetojmë gjërat mirë dhe më mirë. Ambasador, më intereson shumë të di cili 28 nëntor e ke përjetuar më afër, e ke ndjerë më afër. Ku e di, unë je gjendur ndoshta në një situatë më të veçantë, ndoshta nuk e qenë edhe fizikisht në Shqipëri apo në Kosovë. Ka ndonjë një fest që e ke... Dy janë momentet që unë e kam përjetuar 28 nëntorin në maksimumin e kënaqësisë time. Para 100 vjetori i ditës flamurit, i festës tonë kombëtare, cilën e kam përjetuar në Vlorë, dhe ku kam parë me sytë e mi shumë shqiptarë të Kosovës që e kanë mbushur Vlorën, dhe jo vetëm e kanë mbushur, për i kanë dhe një atmosferë të jashtëzakonshme, me shpirtin e tyre, me simbolikën e tyre, me ardhin e tyre atje, me dëshirën e madhe për të qenë pjesë e kësaj festet madhe kombëtare, edhe me atë tjetërën që nga pikpamja kulturore, me valle, me këngë, që oshtinin në Vlorë. Ky ka qenë momenti parë. Momenti dytë ishte vjetë. Unë mbusha një vit para 4-5 ditës që kam ardhur ambasador në Republikën e Kosovës, dhe vjetë sa po erdha më desh që të organizoja pritjen me rastin e festës kombëtare. Të ulim e pak që të vazhdojmë, kam dhe ca kureshtje të tjera që duat i prasim bashkë. Me knajsi, me knajsi. Të marrën këto anën këtej. Po. E folëm që tani në këtë vitin e dytë të pritjes do tjetë, normalisht edhe diçka që ju e keni planifikuar, por cili me ndoni që është kënga më e bukur Shqipe, që ndoshta përshkruan më së miri historinë tonë? Ta bëra të vështirë, të ma thua një, por... Jo, nuk e kam të vështirë. Këti ndo një... E vështira është që ka shumë këngë dhe kompozitorët apo artistët i kanë thurur këngë shumë pikërisht ditës flamurit apo flamurit tonë kombëtarë. Për Shqipërinë do të thoja, në faktë, një nga këngët që unë e kam në memorin time është... Për shëmbull, po kujtoj... Unë vjetë, dhe më thonë, mua afrua migu im i dashur Ilir Shaqiri që të këndonte po ku ka si ty o Shqipëria ime. E qëfar mund të ketë më të bukur e më të mirë. Po ku ka si ty o Shqipëria ime. Moj fisnikja për mbi gurë. Emocionale shumë. Të kanë ndihmuar apo ta ka bërë më të letë? Përvoja juaj artistike dhe ajo kontakti me publikun, ato emocione dhe ndjesi që t'je publiku që të kryosh edhe një mardhënje diplomatike përmes empatisë dhe përmes duke përdorur edhe këto anën emocionale, jo vetëm atë nëse mund t'a quaj shablonin diplomatik. Pyetje interesante. Pyetje interesante që ka lidhje në fakt për mua kjo pyetje, ka tamam lidhje direkte. Unë Kosovën e kam njohur herët. Unë kam jetuar në Tropoj, pikërisht aty ku ishte i vendosur kufiri. Pa i mandë që i kam thënë njërë gjyshit tim, o gjysh, si është Kosova, i thash. Dhe gjyshi më thotë, po ta shpjegoj me pak fjallë, tha. Me shku në kufi, tha, në morin, tha, veç me e nu dorën, tha, në balë,
edhe me pa, tha, për para, tha, rafsh sa të zonë syni dhe kemi pa, sepse Kosova në tërsin e saj është një plaj. Dhe vërtet, Kosova është një plaj me kodrina, por një fushë e madhe, e cila kam parë, që ka dhe zhvillimin e saj edhe në pikpamjën e bujqësis, apo të asaj punët madhe që bëjnë në fshatin këtu në Kosovë, sepse këtu në Kosovë jetohet shumë fshati. Nga ana tjetër, për të më ndihmuar në funksionin që kam aktualisht, po më kanë ndihmuar. Më kanë ndihmuar sepse kam parë që dyert hapen më kollaj kudo. Po ju them vetëm një detaj. Me zotin Gonjufsa, kryetarin e Kuvendit të Kosovës, jam njohur përpara se të vi ambasador në Kosovë dhe në ditën kur do shkoja për vizitë kortezie në zyrën e tij, aty janë ca shkallë që ngjitesh përpjet. Kishte dalë aty sipër dhe zoti Gonjufsa është fizikisht goxha i gjatë. Edhe kishte vënë duart këtu, edhe duke më parë më thotë: "A si e bjen zoti?" I thash: "Çfarë më bën? Kështu, kështu erdhi puna." Ma that në hyrje, atëherë kur folëm edhe për balkonin dhe pranua dhuratën, më përmendet nëntorin e dytë, e s'mund në këtë 28 nëntor pa e përmendur, sepse mbaj mend vetën krejt të vogël, nështë edhe kur nuk dija të shkruaja mirë, por që këtë film shihja, gjdo 28 nëntor e besoj jo vetëm unë, gjithë shqiptarët. E vërtet. Sa shpesh e ke parë? Ose sa ndryshon nga hera në herë emocioni kur e shef? Ke qenë edhe në të 20-at në Mosgabohem, a? 20 vjeç kam qenë kur kam xhiruar atë. Do të lutesha, a mund ta marr pak atë që më kanë dhuruar me një sa buletinin, vetëm ta marr një moment, sepse këtë ma dhuruan në fakt kur shkova te kulla i sa buletinit. Vajda në Mitrovicë. Unë jam nipi i sa buletinit në film. Kur më është dhënë nga regjizori Viktor Gjika mundësia për ta interpretuar atë rol, ai në dukje është një rol episodik, por ajo simbolike e jashtëzakonshme që ka kjo figurë, qoftë i sa buletini në qendrën e filmit që është, qoftë edhe nipi i tij, shpreh pikërisht atë dëshirë të madhe të shqiptarëve të Kosovës për të qenë pjesë e ngritjes së flamurit në Vlorë si rezultat i gjithçkaje që shqiptarët e Kosovës së bashku me shqiptarët e Shqipërisë kishin bërë për të ardhur kjo ditë fatlume për shqiptarë. Dhe nipi, ajo çka unë interpretoj aty, ai çka interpretoj unë, nipi i sa buletinit, Azemi, niset për të çuar pikërisht fjalën e sa buletinit tek Ismail Qemali dhe t'i thotë që Isa do të vi. Ka një peripeci rrugës, plagoset, e takon në Ismail Qemali dhe i shpreh pikërisht këtë që gjalla degun Isa ka me kënë vlon në ditën e flamurit. Në fakt tani filmi është restauruar, kjo është një gjë e mirë pozitive për filmin, duke qenë edhe një film i një rëndësie të tillë, ka parë edhe dritën e restaurimit, është restauruar dhe është cilësor pra në atë shfaqjen që bëhet. Okay. Më duhet që në këta minuta të fundit që më ka ngelur, të pyes pak edhe për familjen tënde. Më trego sa, me qenë se vitin e kaluar ishte hera parë që 28 nëntor ju gjeti këtu, sa e ndjenë ata këtë fest, ose marë prasysh edhe angazhimin tëndë diplomatik pikrisht në këtë datë, që duhet jesh në takime dhe në atë pritjen për të tjerët, sa të gjenë ata ty ofër dhe sa janë përshtatur ata me Kosovën? Unë në fakt këtu më shumë fëmijët e mi i kam të rritur, kam dy çuna, janë të martuar, na kanë bërë gjyshe, kurse bashortja ime shkon edhe vjen në Kosovë, është pedagoge, në Universitetin e Arteve, pa dyshim që një nga kërkesat që më knaqi fort, them drejtën, kur erdhën këtu më thanë, babë më thonë, nuk kemi parë memorialin e Adem Jasharit, duam që të na çosh atje. Jo vetëm që ndjeva detyrimin që t'i shoqëroj, por më erdhi mirë që ata ma kërkuan vetë këtë gjë, dhe do të thoja që çdo shqiptar i Shqipërisë, ashtu si kurse shkon në Vlorë për të shijuar ditën e flamurit, këtë flamur, këtë simbolik të jashtëzakonshme të jetës të gjithë shqiptarëve, ashtu duhet preken dhe realitetin e Kosovës në dhimbjen që ka pasur Kosova,
në gjithçka ka bërë që Kosova të jetë sot një vend I lirë, demokratik dhe I pavarur. Cili është urimi apo dëshira juaj për këtë 28 nëntor, për gjithë shqiptarë që po na shohin tani? Di të them që Shqipëria Kosovën e ka pasur gjithmonë në strategjinë e vetë dhe e ka dashurinë e vetë madhe dhe kjo do të jetë gjithmonë dhe Shqipëria është gjithmonë ka qenë, është dhe do të jetë gjithmonë në përkraje të gjithçkaje që Kosova ka nevojë të mbështetet, sidomos edhe në kohët që po kalojnë. Faleminderit shumë që na prite. Ishte shumë nder që këtë fest ta kalojmë këtu në këta pak minuta, por që janë shumë të mëdhenj dhe me rëndësi të veçantë për ne. Për mua ishte vetëm kënaqësi. Ju uroj në televizionin ku ju jeni, pasi ju kam ndjekur dhe herë të tjera dhe gëzuar ditën e flamurit. Gëzuar të gjithë së bashku. Gëzuar të gjithë shqiptarëve dhe faleminderit që na ndoqët në këtë takim shumë të veçantë me ambasadorin Malaj. Let's see. Faleminderit shumë.